Sot trupat serbe e shndruan Likovecin, Drenicën dhe fshatrat përreth që ata pushtuan në vatra zjarri. Sipas dëshmive të njerëzve që u larguan për në kodrat rreth Likovecit dhe Drenicës, serbët kanë bombarduar dhe djegur shtëpitë e tyre pa ndonjë qëllim ushtarak. Forcat serbe po afrojnë bazave të UÇK-s në Perëndim, kryesisht në qytetin e Jonikut, afër kufirit me Shqipërinë. NATO njoftoi të premten se ishte e gatshme të vepronte për të ndalur luftimet në Kosovë, por Rusia përsëri është kundër ndërhyrjes ushtarake. Në Prishtinë, zëvendës ministri i jashtëm rus Nikolaj Afanasevski tha se ndërhyrja e NATO-s nuk do të sillte paqe në Kosovë. Ai u bëri thirrje autoriteteve serbe dhe luftëtarëve shqiptar për një armpushim. Miloševiçi ka deklaruar se është i gatshëm të bisedojë me kosovarët për autonominë, por më parë duhet që shqiptarët e Kosovës të gjejnë gjuhën e përbashkët në politikë. Disa zëra nga UÇK-ja konfirmojnë se së shpejti mund të ndodhë bashkimi vijës politike të Rugovës me UÇK-n. Ndërkohë, ofensiva serbe vazhdon.